zotit Petrela. Ai ka kërku që të bëhet një promovim në Akademi i librit të Henry Marsh dhe së fundmi është përkthim i cili është botuar nga Shtëpia Botuese e Minerva, respektisht Onufri, dhe zoti Petrela është përkujdesur që të rreth botimit. Tani unë nuk, me që është një fushë që unë nuk merrem me këtë, unë ju dëshiroj mirëseardhje mysafirëve dhe dëshiroj që ata dhe kërkoj që ata të vazhdojnë me fjalë të rastit dhe paraqitjen e botimit. Urdhani zoti Petrela. Faleminderit shumë zoti kryetar. Mirëditë të gjithëve. Zoti kryetar, faleminderit për pritjen që i bat dhe që na ofrut shtëpinë e madhe të akademisë, që është pjesë e rëndësishme e kombit tonë. Unë kam nderin sot para jush të paraqis një shkrimtar dhe një neurokirurg. Një shkrimtar që është bestseller ndërkombëtar dhe një neurokirurg i famshëm që është mesazher i punës një mjekut dhe një pune humanitare në gjithë botën. Henry Marsh është komandar që quhet i urdhrit që nga më të rëndësishëm që ka në anglezët, që i është dhënë 2010 nga mbretëresha Elizabeth II. Formimi i tij është në Dragon School në Oxford, ka mbaruar pastaj në Westminster School dhe ka studiuar pastaj politik, filozofi dhe ekonomi në Oxford, duke arritur performancën më të mirë. Po ta shihni këtë historinë e tij, duket që ky çka lidhje me mjekësinë, se ky ka qenë i destinuar për politikë edhe për të qenë nga klasa politike angleze. Por pastaj një vendim i tij i marr shpejt edhe pa pritmas, e orientoi drejt kirurgjisë dhe ka mbaruar në Royal Free Medical School, që tashti është London University College, dhe ma vonë ka punu si konsulent në një nga spitalet më të hershme të Londrës, që është ky Atkinson Morley, ku ky spital, për ato që punojnë në mjekësi, ka pas të instaluar skanerin e parë në botë. Dhe që ta dini, zbulimi që u bë nga Hounsfieldi, që mori çmimin Nobel, pra aparatin e parë këta e kanë pas në përdorim, dhe ky është pacienti i parë, ka një kontribut që revolucionarizoi gjithë imazhin në mjekësi. Përveç kësaj, edhe me rezonancën magnetike, po ky grup, që tashti është kthyer në St. George University Hospitals, ka zbulu atë që ne e përdorim shumë në neurokirurgji, traktografin, pra ato që janë fijet ku kalojnë të gjithë rrugët që ne majmë aktivitetin e trurit gjatë ditës. Matej, këtu është konsulent i ri, ai ka zhvilluar një aktivitet shumë të fuqishëm në Ukrainë, mbas rënies perandorisë sovjetike. Këtu e shifni që ka shku me kontributet e para me pajisjet me mikroskopin e parë duke operu atje, ka prej 30 vjetësh, dhe një aktivitet tjetër po të rëndësishëm e ka ushtruar në Nepal prej disa vitesh dhe ai kthehet vazhdimisht në këto. Domethënë vetëm në rastin e luftës në Ukrainë, po ju them që gjatë vitit ka qenë 2-3 herë dhe javës tjetër shkon po prap në Ukrainë, në Lviv edhe. Këtu e shihni që në demonstratat e Mejdanit në 2014 me fotografinë e futjes në burg të Janushevskit, që ka qenë ai që e la pastaj të lirë më në fund Ukrainën, që është shkputi nga orbita ruse.
Natyrisht që është një eksplorator, atje ku shkon nuk është vetëm që bën mjekësinë edhe të tjerat, po këtu e shifnin në Himalajet. Ka një hobi të veçantë që punon shumë në shtëpi me dru. Dhe këto janë dy shtëpi që kanë dalë edhe në shtypin britanik, po ta shifnin në të gjithë The Guardian e të gjithë të tjerë, që flasin për këto dy shtëpi që ajo ka dediku nipërme dhe mbesave të tij. Një film i bërë nga BBC-ja në 2010-ën, që është rreth 1 orë 20 minuta film, që i dedikohet jetës tij, ka marrë çmimin Emmy në 2010-ën. Këto janë 3 libra, trilogjia në anglisht që është përkthy tashmë në 38 gjuhë, përfshi dhe shqipen, dhe ne të fundit kemi përkthy And Finally, që është dhe sfundmi. Në 2015-ën, ky duke qenë pioner i kirurgjisë zgjuar, në sollin në Tiranë atë teknikën të cilën ne zotrojmë tashmë, po njëkohësisht preferoi që mos ta bëjnë në St. George Hospital, po tha unë do ta kryej këtë në Tiranë dhe ne na dha një, si të thosh, një njohuri globale. Dhe ky është numri që ka dalë në fillim të 2016-s, në faqe të parë, pacienti këtu që shihni është në Shqipëri, dhe në New York Times Magazine, në cover page, bashkë me një narrativ të një Karl Ove Knausgaard, një nga shkrimtarët mjaft njohur sot, ku përshkroi Shqipërinë, Tiranën edhe kirurgjinë zgjuar në Tiranë. Për një javë ka qenë ekipi i New York Timesit në klinikën e neurokirurgjisë. Faleminderit për vëmendjen. It's a great, real pleasure to be back in Kosovo again after 4 years. Kënaqësi e madhe që të jem përsëri në Kosovë në Prishtinë mbas 4 vitesh. I am genuinely, really very proud of the way in which my 3 books have been translated into Albanian. Dhe ndihem shumë krenar për mënyrën se si 3 librat e mi janë përkthyer në shqip. And very beautifully published and printed as well. Pëlqen gjithashtu edhe mënyra se si janë publikuar dhe mënyra se si janë printuar. The Serbian edition was not half as well published and printed. Edicioni i dytë ishte pak më vështirë për tu. That's just the truth. Original. There is a long tradition of doctors writing memoirs. Ka një traditë gjatë të doktorëve që shkruajnë kujtimet e tyre. And in the English literature, they have traditionally been two types. Dhe në literaturën angleze kanë pasur 2 mënyra të shkruajturit të këtyre kujtimeve. There were satirical books by young doctors. Ose ishin libra satirik të shkruar nga doktorë të rinj, who were doctors who did not carry ultimate responsibility for what happened to patients. Dhe nga doktorë që nuk mbanin shumë përgjegjësi për çfarë i ndodhte pacientëve. And they could make jokes about pompous surgeons and stupid patients. Dhe që kështu mund të bënin shaka mbi kirurgët që bënin trajtime kurajoze ose për pacientët. And then there were books by senior doctors, usually after they had retired. Dhe librat e dytë janë të bërë nga kirurg senior, për atë afirmuar që shkruanin zakonisht mbasi kishin dalë në pension. But these were usually like politicians' memoirs. Por këto ishin realisht kujtime politike, si politikanët. And exercises in self-congratulation. Duke vetë kënaqur dhe duke treguar sukseset e tyre. My first book, Do No Harm, libri im I parë, Mos bëj dëm, was different. Ishte ndryshe. Because I spoke about my mistakes. Sepse unë fola për gabimet e mia. And how difficult and painful it can be
to be a doctor. Dhe se sa e vështirë dhe e dhimbshme mund të jetë të jesh doktor. I did not really expect it to be very successful, Nuk e prisja të isha aq i famshëm, aq i suksesshëm, but it was very successful. por u bë shumë i suksesshëm. It was the right book at the right time. Ishte libri i duhur në kohën e duhur. And I've now written my third book, Dhe tani që kam shkruar librin tim të tretë, which is being presented to you today. i cili do ju prezantohet ju sot, This started as a book about the brain. dhe ky filloi si një libër për trurin. I thought I've been dealing with my patients' brains all my working life. Duke menduar që kam punuar gjithë jetën time me trurin e pacientëve të mi, Perhaps I can apply this knowledge to my own life. mbase mund ta aplikoj këtë njohuri në jetën time, tek jeta ime. So I had my own brain scanned, Kështu që i bëra një skaner trurit tim, and to my shock, the scan showed the brain of an old 70-year-old man. dhe për habin time, skaneri tregoi trurin e një burri të moshuar 70 vjeç. I've reached that age where many of us do not like to see photographs of ourselves. Kam arritur atë moshë të cilën shumë prej nesh nuk duan të pranojnë. We still feel young inside Ne ende ndihemi të rinj brenda and are shocked to see how old we look in a photograph. dhe shokohemi kur shohim foton tonë që jemi aq të moshuar. And there is the same problem if you have your brain scanned. Do të njëjta gjë nëse do bëni një skaner të So I would not recommend you to have a brain scan Kështu që nuk ju rekomandoj të bëni një skaner when you reach my age. kur të arrini moshën time. But then I started to write about that. Por më pas fillova të shkruaj për të, But then I was diagnosed with advanced prostate cancer. dhe në atë moment u diagnostikova me një kancer të avancuar të prostatës. And the book started to be about what it is like when a doctor becomes a patient. Dhe libri filloi të ishte se si një doktor bëhet pacient. I already knew that being a patient was a very unpleasant experience. E dija që të qenit pacient ishte një eksperiencë jo fort e kënaqshme, It is frightening, është e frikshme, humiliating, poshtëruese and it can be painful. dhe mund të jetë e dhimbshme. But what surprised me when I was first diagnosed were two things. Ajo që më surprizoi kur unë u diagnostikova ishin dy gjëra. Although I had spent all my life, working life, dealing with cancer, Edhe pse unë kisha kushtuar gjithë jetën time duke u marrë me kancer, as I was mainly a brain tumor surgeon, sepse isha kryesisht një kirurg i tumoreve të trurit, I was still shocked and surprised when I had cancer myself. gjithsesi u shokova dhe u surprizova kur kuptova që isha vetë me kancer. But at the same time as being shocked and surprised, Por në të njëjtën kohë kur u shokova dhe surprizova, I also realized I had been very lucky to have had the life I have had. e kuptova që se sa me fat isha që kisha pasur jetën që kisha kaluar. Many people, if they are successful, Shumë njerëz janë të suksesshëm, think it is because of their hard work and brilliance. mendojnë që kjo i detyrohet punës së tyre të fortë dhe të qenit brillant. But what I now understand Pa ajo që kuptoj tani, is that although success requires hard work, edhe pse suksesi ka nevojë për punën e fortë, it requires much more good luck. ka nevojë gjithsesi për shumë fat. I was lucky to have had wonderful parents. Unë isha me fat që kisha prindërit, I was lucky to have been born in Oxford isha in me, the 1950s. isha me fat që linda në Oxford në vitet 50, I was lucky to have had a wonderful education. isha me fat që kisha një edukim të mrekullueshëm, And I was lucky to have had good colleagues throughout my career. dhe isha me fat që kisha kolegë të mirë gjatë gjithë karrierës time. So I write about all these things in my book. Kështu që unë
kam shkruar për gjithë këto tema në librin tim and about the way it is so difficult as a doctor, dhe për mënyrën se sa e vështirë është duke qenë mjek and especially as a neurosurgeon, dhe në veçanti si kirurg, neurokirurg, to find a balance between kindness and compassion, për të gjetur një balancë mbi kindness, mbi mirësinë dhe and scientific detachment, and the balance between compassion and scientific detachment. po balancën midis mirësisë dhe po. So, and then the war in Ukraine started. Dhe më pas lufta në Ukrainë filloi. I've been going to Ukraine for 30 years. Kam 30 vite që shkoj në Ukrainë. It is part of my life. Është pjesë e jetës time. And that is now part of the book as well. Kështu që është pjesë edhe e librit gjithashtu. But the book is called in English "And Finally", Por libri quhet në anglisht dhe së fundi, because it will be the last book I write. sepse do jetë libri im I fundit që shkruaj, Not necessarily because of my cancer, jo detyrimisht për shkak të kancerit, but because I have said everything I want to say and can say po sepse ishte gjithçka që unë mund të thoja dhe duhet të thoja. about my life as a doctor and then as a patient. Për jetën time fillimisht si doktor dhe më pas si pacient. But the English can never stop making jokes, Por anglezët nuk mund të rreshtin së bëri shakara, which makes making a speech in Albania or Kosovo very difficult, të cilën e bën një fjalim në Shqipëri ose në Kosovë shumë të vështirë, because you are all very serious. sepse ju jeni të gjithë shumë serioz. But in English, on the English television news, Por në lajmet e televizionit në Angli, they will have stories of death, disaster, climate change, war, high taxation. por në këto ka lajme mbi vdekjen, mbi luftrat, mbi ndryshimet klimatike, mbi taksat e larta. And then as light relief, Dhe më pas për ta lehtësuar, at the end of the program, në fund të programit, the television announcer will say, "And finally." dhe në fund, mas këtyre lajmeve të trishta, në fund televizori e lehtëson duke thënë "and finally". And there'll be a short piece about dogs or horses or children, something positive. Dhe në fund jep një pjesë pozitive mbi fëmijët, mbi kafshët, mbi kuajt, mbi qenë. So the title of the book is a double entendre, a double meaning to the title. Kështu që titulli I librit ka një kuptim të dyfisht. And finally, very serious, and finally, light relief. Dhe së fundmi serioz dhe së fundmi lehtësues. Dhe shumë serioz. So, thank you very much. Ju falenderoj shumë. And once again, it really is a great pleasure to be here again. Thank Dhe you. përsërisë është një kënaqësi e madhe që të jem pranë jush. Falenderoj. E keni ndonjë pyetje, ndonjë gjë, pavarësisht se nuk e keni lexuar, sepse natyrisht duhet ta lexosh. Po në fakt libri është I orientuar në atë që quhet popular science, pra shkencë popullore. Këto janë historitë personale që I theksoj, por aty brenda keni shumë informacione për trurin, për trupin përgjithësi, për sjelljen, për shoqërinë, shumë pyetje që ne na lindin gjatë ditës. Flas mjek dhe jo mjek, sepse ky ka ndjer edhe atë që ndjen pacienti, se ka pas mundjen vetë në lëkurë. Dhe shumë pyetje që ju dalin, po flas si pacient edhe mjek. Do keni shumë përgjigje. Unë them me veten time që kam lexuar disa herë që unë jam marrë me përkthimin e për të gjetë derisa u ngatrova dhe me punën e and finally, se nuk e ke gjithmonë autorin prezent për ta pyet çka dash me thënë me këtë, çka dash, sidomos anglishtja. Po në shoqëri që ishe me si më thënë, me atë Florin,
që më po çka dash me thënë për këtë, çka dash me thënë për atë, është mjaft e vështirë, por ajo që desha të them është që mesazhet që kalojnë dhe kur e kemi diskutuar mbrapa gjatë gjithë kohës pastaj me Henryn, do të kuptoni që and finally, unë bile se interpretova si ato sonetet e Shakespeare-it që thonë ka vargjet and finally and por në fakt kjo e ka marrë më thjesht, më anglisht, më pragmatik të manë atë, që është sensi dhe i mirë dhe i lehtë. Ato që thot BBC-ja, kush është ndjekës i lajmeve aty, që në fund fare japin lajme dramatike dhe në fund fare thot u zbulu, thot që filan krim thot jeton më gjatë se sa ky krimbi tjetër. Ky duke pas këtë kulturë, me qenë se është praktikisht, po të shifni në këto emrin e tij Wikipedia, është vazhdimisht domethënë editorialist në të gjithë mediat britanike, ta shifni gjatë gjithë vitit. Guardian, Financial Times, The Independent, Telegraph, Daily Mail, etj. Për të gjithë aspektet e jetës në raport me smundjen, me të smurin edhe me vujtjen e vet mjekut. Tash unë nuk po e zgjas që t'ju marr më tepër atë, por kur thon kush të ketë kuriozitetin ta lexojë, ne u mundum ta bëjmë bashkë me Florin, ta sjellim atë trilogjinë e tij, se ky e mbyll këtë me mjekësinë dhe ka një objektiv tjetër që do të jetë një që është për psikologjinë dhe jashtë mjekësisë dhe si thosh letërsinë e fëmijëve. E ka pas objektiv shumë të vjetër dhe tash duket e ka pjek. Dhe thotë me këtë me trilogjinë e mbyllur me mjekësinë do të shkruaj librin tjetër që është për fëmijët. Faleminderit zoti kryetar për vëmendjen edhe për pritjen që na bët. Ju faleminderit doktor, ju faleminderit autorit dhe për praninë dhe për prezantimin. Tani promovimi u mbyll, ju urdhonit një kafe në hall. Faleminderit.